Atëre, shkurt ashi se e di që keni kuriozitet publik, unë qëndrimet e mia i kam bërë publike dhe në komisionin hetimor. Nuk kanë ndodhur asgjëre që nga ajo kohë, përveç se rast pas rasti, gjithkush do të përdor përmendjen e emrit tim për të ngritur kauza politike. Të them të drejtën, dhe po e them dhe këtu, si që kam thënë komisionin hetimor, të gjitha ato udhëtime, dy, se vetëm dy, që kanë dalë në media të pretenduara, janë udhëtime zyrtare, ka dokumentacion për katës në Ministrinë e Infrastrukturës, janë në dieni që mbase dhe prokuria i zotron, edhe unë personalisht i zotroj, nuk kam se të bëj debat publik të nxjerr letra, por udhëtimet e mia si ministër janë të deklaruara, janë udhëtime zyrtare dhe nuk kam vajtur as për qef, as kam bredh me njerëz të cilët ju mund pretendoni për lidhje të caktuara. Për sa i përket rolit tim si ministër, roli im si ministër nuk ka asnjë shkelje ligjore në asnjë procedurë. E para njëherë i kam shpjeguar edhe në komisionin e morë, rolin që ka pas ministri i infrastrukturës dhe energjisë, nuk ka dalë dikush të citoj një shkelje ligjit nga unë si ministër në ushtrimin e detyristime, firmosja në një akt të qeverisë nuk i përbën pavarësisht nga pretendimet apo hamendësitë që mund të kenë në lidhje me këto procedura, nuk përbën as vepër penale, as përdorim detyre, sepse çdo ministër përgjigjet për atributin e zyrës që përfaqëson dhe nuk është qeveria organizatë kriminale, përkundrazi, qeveria është një institucion i organizuar ku secili ministër shpreh mendimet e tij dhe ushtron funksionin sipas detyrës që ka. Pra këto janë ato që duhet të them, edhe të them të fundit fare, mos e bëni hetimin penal apo akuzat sikur po hetojmë pacientin zero. Ky njeh këtë, ky ka takuar këtë dhe secili pas ka marr virusin. Bëhet fjalë për akte zyrtare dhe pasoja konkrete. Kështu që lidhjet rastësore me persona apo njohjet nuk kanë asnjë lloj vlere për pretendimet që të ngritin. I thash, ju thash, Arben Ahmeta kanë bërë udhëtime se ka qenë ministër, ka qenë koleg dhe të dy udhëtimet e cituara konsultojoni, drejtojnë dhe u si gazetar, po do doni Ministrisë e Energjisë, merë informacioni zyrtar, a ka urdhër shërbimi dhe a ka dokumentacion shëgjurës. Ka ishte si zotë i Gjiknuri në dosin e SPAK, thuet se Klodian Zoto ju ka paguar fjetje në Vienë dhe Frankfurt. Të thash, se duhet të paguar të ju zotë i dashur, dhe si se ti do të mos bëni autosugestionim, thash i keni faturat atje, keni gjithë shkatje. Tashi, nëse do të ketë në... Pa jo me zës, do të zdo të zhështu e kërshërin të ndë, unë po të them këtë. Unë, aty janë dokumentat edhe do të dalin, kur të thritëm, do jap shpjegimet. Ju themi gjë, në detyrën time kam zbatuar ligjin, nuk ka asnjë gjë për të çuditur, akuzat politike dhe akuzat kuazi penale kanë vite që ngrihen ndaj meje, ja u kam sqaruar komisionit i morë, edhe lidhje me njohjet dhe të njohësh njerëz nuk është krim. Kaq kishë. Si zoti Arben Ahmeta, ju thash. Si zoti Ahmeta, ju A jeni ju të shqetësuar se emri juaj? A e keni ndihmuar zotin Ahmetin? Zotë jeni gatshëm të shkoni në SPAK të përgjigjeni prokurorëve? Dhe si e jeni ato në çeletan? Është shumë vapta si dhe ju duheni këtu. Të gjitha deklarimet i keni. Referoni komisionit hetimor. Se nuk publikoni fatura zoti Gjiknuri. Meqense jeni ka publikuar çfarë do të thuash po? Po ja po të kërkoj. Se çfarë jam? Ju e kurizitet të tonë. Ju keni mohuar këtu udhëtime ku pa të përplasin vetëm bagën në parlament. Lutem. I kam dhënë referoni. Por e merrni shikoni deklarimin tim komisionit hetimor kaq. Ja. Zoti Gjiknuri.